Përshëndetje të dashur miq të Gourmania Channel. Mirë se erdhët në emisionin Rudy's Cake. Për sot do të përgatisim një ëmbëlsir në gotë. Kemi petën me biskota dhe çokoladë, krema me musë të çokoladës së qumshtit, lejthi dhe dekorin në fund në mjedra. Për këtë procedurë, për këtë recetë, neve na duhen 500 ml krem të lëngshme, ku 253 tyre do i hudhim në tigan për të vluar, dhe 250 tjera do i rrahim me mikser të dorës. Në anën tjetër i kemi biskotat, rreth 100 gram, do i hudhim pak gjallë dhe pak çokoladë të zezë të shkrirë. Do e përzijem. Derisa biskotat të e marrin çokoladën dhe gjalpën, sot do të servojmë në këtë gotë. Në fund do i qesim biskotat me çokoladë dhe gjalpë. Dhe lemonash. Biskotat tjera i lemonash, derisa të vjen pjesa e dytë, marim një shpatull. Në pjesën e kremës që është duke vluar, i qesim 10 gram gelatin, të cilën e kemi vendosur më herët në ujë. Ja largojmë ujin, dhe e qesim gelatinën. Që të shkrihet plotësisht. Pjesën e kremës së vluar me gelatinë e qesim mbi çokoladë dhe e lëmë që të shkrihet çokolada. Ndërsa në anën tjetër do e rrahim kremën të cilën na ka mbetur, 250 gram. E përzijem çokoladën me kremën e nxehtë dhe gelatin. Përzijem mirë derisa të shkrihet e gjithë çokolada e qumshtit. Na kanë mbetur disa grimca të çokoladës, të cilat duhet t'i presin derisa të shkrihen mirë. Kremën e rrahim edhe pak me mikser. Thank you.
rrahur është e gatshme. Përzim çokoladën, edhe çokoladën e kemi të gatshme, pasi që është shkrier e tërë çokolada me qumsht. I bashkojmë të dyja. Së pari e qesim një pjesë të kremës rrahur. Pasta jashtojmë edhe pjesën e mbetur. Përzije mirë, dërisa të bëhet një krem e lëmuar dhe një trajqme. Të keni kujdes pasi që në fund mund të mbet çokolada, duhet pa tjetër që ta nxjerrim prej fundi çokoladën e shkrier. E përzijem deri sa kësaj kreme do ja shtojmë lehtijat e bluara. Që të bët një shije më e mirë. Dhe, që të na dalë në goca më bukur, do të vendosim në kese me forma. Qesim një pjesë të kremës. Si duket në kam betur një pjesë e lejthis në këtë forma në pasi që është më ngushtë, e largojmë. Vazhdojmë, e marim edhe një pjesë të biskotave dhe e qesim vetëm në mes. Dhe vazhdojmë me pjesën e kremës. Për dekor, do të përdorim çokoladat të cilat i kam pregatitur më herët. Çokolad të grier dhe dy copë mjetra. Dhe ja të dashur miq, kjo është receta e radhës nga unë Rudina prej Rudi's Cake. Për ju, teleshikues të dashur, miru pafshim deri në emisionin ton të radhës.